Sedime të ardhshme në orë është, mos e humbisni autobusin. Kosova do të fitoj shumë. Kosova duhet të zbatoj detyrimin e saj të gjatë dhe të përmbush themelimin e asociacionit tani, theksoi Rote, duke shtuar se mbështet plotësisht përpjekjet e emisanit BE-s Miroslav Lajçak për dialogun Kosovë-Serbi. Edhe raportuesja për Kosovën në Parlamentin Evropian, Viola von Kramon, e cila ka thënë se shpreson që në takimin e 18 marsit në orë, Kosova dhe Serbia të nënshkruajnë marrëveshje.